po sistemojnë që të munden, por dëmi i shkaktuar nga zjarri një ditë më parë është i madh. Dy familje Cani me 6 anëtar në lagjen Dudas të qytetit të Shkodrës, 24 orë pas shuarjes së zjarrit, përjetojnë të trishtuar gjithçka ndodhi, por gjithsesi, fatmirësisht pjesëtarët e familjes që ndodheshin brenda shpëtuan për mrekulli. Pas të gjithë ditmerrit, kur kërcënoheshin edhe shtëpitë e tjera, por falë ndërhyrjes së shpejtë të zjarrit fiksve, bën të mundur izolimin e flagëve. Familjarët kërkojnë që të paraqiten sa më parë ekspertët zyrtar për të vlerësuar dëmet e shkaktuara. Ne thjesht domethënë kërkojmë një inspektim për shtetit se alo s'na kanë kërkosh për vezjar fikses dhe normalisht një ndihmë se jena që vetëmun po ne kam vetëm mamin, si kam kërkan tjetër. Jena djeg dy familje. Ne jena dy familje, këto jena 6 vetë. Por shkaqet e zjarrit, në këtë rast dyshimet shkojnë tek energjia elektrike, pasi familjarët kujtojnë se brenda një kohe të shkurtër ishte ndërprerë disa herë energjia elektrike, por për këtë fjala e fundit e ka vetëm ekspertiza. Domen materiale komplet, komplet jesh funksionimit, nuk ka absolutisht asnjë funksionim te. Çdo gjë domethënë këtu është bërë re, se s'ka shumë që kena bërë investime në përshpjesë normalisht gjithë secili, edhe normalisht komplet i kena bërë thjesht për energjisë elektrike fikenes. Domethënë nuk ka se ka pas absolutisht gjë të nezon munden me orë me verifiku komplet, gjithë ka shteti, s'ka pas asi gjë të vume, edhe se s'ka ken kush. Shë që çdo gjë ka në thjesht për energjisë elektrike fikenes që dritët për shtetit. Rasti zjarrit në shtëpi ku banojnë dy familje Cani e çon në 10 numrin e shtëpive të djegura 3 muajt e fundit në qytetin e Shkodrës, ku më i rëndi ishte zjarri në Golem, 3 javë më parë që shkrumboi ndërtesat që shërbenin për banimin e 5 familjeve.